4-0. Edhe njëherë Brahimi. Jashtëzakonshëm Brahimi Arber, sa bukur i u largua dy qendër mbrojtësve të Kujnesa Shonë. Ja, çfarë stopimi topit hartare, u treguar shumë Jack Taft. Dhe me menquri, me klasën poshtë e portierën e Gujnës e Kotrejale. E kërkoj topin, e ndali, e parabolloj e portierën, gjithë shka mirë. Kjo është një 9 vjeqe për këtë gol të ti. 2-0.